Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Kafja nuk është e dëmshme për zemrën, por sa duhet të pini gjatë ditës? Për çdo njeri që mendon të pijë 6 apo më shumë kafe në ditë, ulëntimet e reja thonë se kjo nuk është ide e mirë. Një studim i kryer nga Universiteti i Austrisë Jugore ka zbuluar se konsumimi më shumë se 6 kafeve në ditë e rrit rrezikun e sëmundjeve në zemër deri në 22%. Zbulimi me siguri nuk do të ketë ndonjë efekt në shumicën e amerikanëve, pasi që mesatarisht amerikanët i pinë rreth 1.6 kafe në ditë. Ndryshe nga amerikanët, finlandezët i pinë mesatarisht 8 kafe në ditë, sipas organizatës ndërkombëtare të kafes. Ulëntuesit janë përqendruar në gjenin CYPA 1A2, i cili besohet se ndihmon në përpunimin e kafeinës. Dhe ata kanë identifikuar se cilat shprehje të konsumimit të kafes e rrisin apo e zvogëlojnë rrezikun e sëmundjeve kardiovaskulare. Ata kanë zbuluar se edhe personat e gjenit CYPA 1A2, i cili u ka ndihmuar në përpunimin e kafeinën 4 fish më shpejt se të tjerët, kishin pasur probleme pas gotës së gjashtë të kafes. Prandaj, duke marrë parasysh se shumica njerëzve i konsumojnë më pak se 6 kafe në ditë, nuk është se kafeina mund të ketë edhe aq efekte shëndetësore në zemrën tonë, përveç nëse jeni shumë të ndjeshëm në kafeinë. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informohet dhe miqtë të tu.